Partia Socialiste mbledhi grupin parlamentar ku ka diskutuar për seancën e të entës ku pritet të kalojnë disa projekt ligje. Kreu i grupit parlamentar ka kërkuar prezencë të deputetëve në seancat plenare, ndërkohë po sot në orën 14 pritet të mbledhet edhe Këshilli i Mandateve për Olta Gjaçkën, ndërkohë që Komisioni Hetimor për Sistemin Teams pritet të mbledhet sot dhe pritet të zgjidhen ekspertët. Opozita ka kërkuar që të thirren për të dëshmuar edhe disa nga drejtuesit më të lartë të shtetit, por edhe të opozitës me kolegët tan, Fiorella Beleshi dhe Anesi Barjamemaj do të shkojmë në këtë lidhje të drejtë për drejtë, por dua të ndalem fillimisht me Fiorelën pas mbledhjes së grupit Partisë Socialiste, e cilat ishin direktivat e zotit Çuçi për deputetët e tij, Fiorella. Duhet t'jenë sa më prezent dhe sa më aktiv në seancat plenare, në punimet parlamentare dhe në komisione, por gjithashtu edhe në seancë, jo vetëm të jenë të pranishëm për të bërë numrat, për të miratuar projekt ligjit apo nisma qeveritare, apo nisma që vinë në kuvend, por edhe të jenë aktiv dhe të angazhuar me diskutime edhe për të mbrojtur nismat e majorancës apo projekt ligjit e majorancës, gjithashtu edhe për të kundërpërgjigjur të gjitha situatave politike në parlament apo në komisionet parlamentare. Nga ana tjetër, janë diskutuar dhe situat dhe problemet në zonat elektorale të deputetëve të Partisë Socialiste, pasi tashmë e jo vetëm për shkak të zgjedhjeve brenda kësaj force politike, por edhe për shkak se jemi një vit përpara zgjedhjeve, tashmë deputetët do duan që të marrin një rol më të shtuar për sa i përket në sy të drejtuesve të kësaj force politike, duke kërkuar që të sillen në vëmendje të gjitha problematikat e zonave elektorale nga ana e tyre. Nga ana tjetër duhet themi që kjo është një periudhë ku në kuvend do të vinë të gjitha raportet e institucioneve, raporte e vitit 2023 institucioneve në vend, edhe i pari të cilët do të marrin në shqyrtim nga ana e komisioneve ka të bëjë me raportin e Këshillit Kombëtar të Integrimit, një këshill që drejtohet nga opozita përsa përket pikërisht rrugës e integruese të vendit tonë drejt të Bashkimit Evropian, dhe nga ana tjetër në mbledhjen e grupit nuk ka patur, duhet themi, diskutime përsa përket pikërisht disa nga qyteteve më kryesore, pasi sipër komisionit hetimor gjithashtu edhe për Këshillin e Mandateve ditën e sotme ku diskutohet për mandatin e Olta Gjaçkës, diskutimet nuk bëhen në një grup kaq të zgjeruar, por bëhen në grupe më të vogla, të cilat merren vendime dhe si do të jetë qëndrimi i kësaj force politike kundrejt kërkesës së opozitës. Pra, nga socialistët ende nuk kemi një qëndrim, le të themi, për çështjen e mandatit të zonjës Gjaçka, apo jo, me demokratët që duan të heqin mandatin kësaj të fundit. Publikisht ende jo, por burime brenda majorancës tregoj që nuk do të ketë një reflektim paktën përballë kërkesës të opozitës për të edhe vendimit të gjykatës kushtetuese për të quar kuvend që të jetë kuvendi që ta çojë mandatin e Olta Gjaçkës në gjykatë kushtetuese për ta shërtuar nëse ish ministri i jashtëm sot deputeti i Partisë Socialiste ka qenë në konflikt interesi në momentin që bashkëshorti i saj ka marrë postën e investitorit strategjik apo jo. Ky vendim duket që nuk do të merret nga ana e gjykatës kushtetuese pasi majoranca pritet sërish që tashmë jo më me procedura parlamentare, por me vot që ta mbroj kolegën e tyre socialiste, por kjo do të vendoset ditën e sotme në Këshillin e Mandateve, ku që nga data 7 korrik kjo është mbledhja, 7 korrik 2023 kjo është mbledhja e parë, edhe një pas një insistimi duhet themi të opozitës. Nga ana tjetër nuk pritet që të kemi mbledhje të shumta për sa i përket mandatit të deputetes socialiste Olta Gjaçka, pasi sipas burimeve socialiste do të jenë më të prerë kësaj radhe, duke qëndruar vendimet e tyre për ta mbrojtur dhe për të mos e quar në gjykatë kushtetuese me argumentin që ato kanë bërë dhe publik, duhet themi edhe më herët, që mandati i deputetes nuk është në kushtet e konfliktit të interesit dhe për këtë arsye nuk do ta lënë në dorën e trupës gjykuese gjykatës kushtetuese për do të marrin vendim vetë. Zhvendosem me Anestin nga Fiorella Beleshi, sepse ka të tjera zhvillime po në kryesit kuvendit, ku në mesdit nuk e dim ka nisur apo jo komisioni hetimor për sistemin Teams. Anesti, ka nisur ky komision dhe çfarë pritet të ndodhë gjatë ditës së sotme? Ende nuk ka nisur mbledhja e komisionit të hetimor për të dhënat e sistemit Teams, por në ditën e sotme në agendën që është publikuar në faqen e kuvendit, vetë fjalë për miratimin e procesit verbal të mbledhjes së shkuar, por edhe të miratimit të ekspertëve që do ndihmojnë në hetimin 4 mujor të deputetëve për të hetuar të gjitha të dhënat dhe rrjedhjen e të dhënave nga sistemi Teams. Po ashtu, një pikë tjetër që mund të krijojë debate në këtë mbledhje të sotme është dhe procesi verbal mbledhjes së shkuar, ku
një ka qenë një batut e Blerina Gjulemeti, deputet e Partisë Socialiste për të thirur dëshmitar zotin Berisha, por tashmë është zyrtarisht në kërkes në planin hetimor para prak të firmosur nga Ervin Saliani, që do të kaloj në votim në ditën e sotme, nëse zotin Berisha do të thirët apo jo dëshmitar për të dëshmuar dhe për të dhënë të gjithë versionin e tij sa i përket rrjedhjes të dhëna të sistemit tim, pasi zoti Berisha në muajt e fundit ka bërë disa denoncime dhe deklarata sa i përket kësaj çështje. Por kjo do të vendoset ditën e sotme, ku do të hidhet në votim plani paraprak hetimor, ku kërkohet shumica e votave dhe do të pritet në socialistët do të përmirëtojnë kërkesën e kryetarit të komisionit Ervin Saliajin për thirrjen e Berishës si dëshmitar, por edhe të Luizin Bashës dhe Gazmend Bardhit, të cilët po ashtu janë në pjesë e listës si persona që kanë dieni për rrjedhjen e të dhënave të sistemit tims. Dhe përveç faktit që dëshmitarë do të kërkohen këta zyrtarë të lartë, i përmende edhe me emra, për zotin Berisha të paktën do duhet jap një përgjigje vetë SPAK, apo jo, nëse do t'ja mundësoj zotin Berisha, edhe pse sot ka një seancë të radhës edhe për Berishën edhe për Maltezin, por nëse do t'ja mundësoj që Berisha të lërë arrestin shtëpiak për disa orë për t'u paraqitur në komisionet i morë si dëshmitarë, apo jo? Halka e fundi gjithmonë është SPAK-u dhe gjykata, edhe nëse komisioni i morë do të miratoj kërkesën që zoti Berisha të jetë një prej dëshmitarëve, sërish kjo kërkesë dhe kërkesa e pranuar e komisionit do të kaloj në SPAK dhe në GJKO, ku dy halkat e gjyqësorit do të japin verdiktin e tyre përfundimtar, nëse zoti Berisha do të lërë shtëpinë e tij për disa orë dhe do të vinë në kuvent për të dëshmuar. Dakor, faleminderit Anesti. Në momentin që do të nisë komisioni, ne do të rikthehemi për të ndjekur live dhe diskutimet e mbi gjitha kur flitet për dëshmitar të tillë.